Britania pezulloi të hënën rreth 30 nga 350 licencat për eksportin e armëve në Izrael, pasi arriti në përfundimin se ekzistonte një rrezik i qartë se ato mund të përdoreshin për të kryer shkelje serioze të ligjit ndërkombëtar humanitar në Gazë. Kryeministri Keir Starmer tha të mërkurën se Britania vazhdon të mbështesë të drejtën e Izraelit për vetëmbrojtje. Por në lidhje me licencat, kjo nuk bëhet kundër Izraelit. Është kuadri ligjor për të gjitha licencat që duhet të mbahen në mbikëqyrje. Ne duhet të respektojmë ligjin ndërkombëtar. Ndalimet e eksportit përfshin pajisje të përdorura në helikopter, avion luftarak dhe dron. Kjo do të ketë pak ndikim në operacionet e ushtrisë izraelite, thot analisti Yossi Mekelberg. Most of Israeli weapons and ammunition come actually from the United States. Shumica e armëve dhe municioneve të Izraelit vijnë nga Shtetet e Bashkuara dhe Gjermania. Ato përbëjnë gati 99% të armëve që dërgohen në Izrael. Por simbolika e lëvizjes së Britanisë është më domethënëse, thot zoti Mekelberg. Clear message that and you can be a friend of Israel. Pezullimi dërgon një mesazh të qartë se mund të jesh mik i Izraelit, mund të mbështesësh Izraelin dhe Britania e Madhe përfshir laboristët është mbështetës e Izraelit, por në të njëjtën kohë mund të kundërshtosh me forcë mënyrën se si po e bën Izraeli luftën dhe si i përdor armët. Vendimi mund të ketë pasoja më të gjera, thot analisti Andreas Krieg. Është hera e parë që një partner dhe aleat shumë i ngushtë i Izraelit nuk i beson qeverisë izraelite kur ata thonë se janë në përputhje me ligjet e konfliktit të armatosur. Vendet e tjera evropiane mund të duan të rishikojnë tani licencat e tyre për eksportin e armëve në Izrael. Izraeli thotë se ndjek ligjin ndërkombëtar në Gazë dhe se vënë në shënjestër vetëm militantët e Hamasit, të cilët i akuzon se fshihen në shkolla dhe spitale dhe se i përdorin civilët si mburoja njerëzore. Kritikët akuzojnë forcat izraelite për sulme pa dallim në konfliktin që filloi pasi Hamasi vrau 1200 vet në Izrael më 7 tetor. Ministria e Shëndetësisë e drejtuar nga Hamasi thotë se më shumë se 40.000 palestinez janë vrarë që nga fillimi i luftës. Kryeministri izraelit Benjamin Netanyahu e cilsoi veprimin e Britanisë për të ndaluar disa eksporte armësh të turpshëm. Ai po përballet me protesta brenda vendit ndaj luftës në Gazë dhe ndaj dështimit të tij për të siguruar lirimin e pengjeve. Moving against the Netanyahu government is now seen less. Lëvizja kundër qeverisë së Netanyahut tani shihet gjithnjë më pak si lëvizje kundër Izraelit në tërësi apo publikut izraelit. Ndërkohë, shefi politikës i jashtme të Bashkimit Evropian, Josep Borrell, propozoi javën e kaluar sankcionimin e dy ministrave të pa identifikuar të qeverisë izraelite për luftën në Gazë, në ndyshimin për shkelje të drejtave të njerëzit. Vendimet për sankcione në BE duhet të jenë unanime mes anëtarve. Zoti Borrell tha se kjo nuk ishte arritur.